thua se kanë kry edhe veprime të tila, që janë krimet luftës dhe nëse, krimet kundërgjëzimit. Nëse nuk ndalohet gjukata speciale nga praktika gjutsore dhe përvoja juaj, sa so mund zgjas gjasë procesin da i dherim tani kemi 7 ishull heqës të uqëkës që janë atje? Unë un sigurisht që nuk e kam fuqin juridike, asë nuk kam do një fuqi tjetër tja zakonshme, që ta ndali so punë në gjukatë speciale. Sa mund të për proces Por, nëse vazhdo? Ideja ime është që me në gjallë edhe një herë, Uh, gjithë shka uh, jo liqë shmërin që ka ndodhë formimin e gjukatës speciale, sepse kjo është qështje institucionale, nuk është vështë qështje të padive që do të mbesin pa. dikun zyret e prokurorve në dërkomtar, qoftë në Zvicër, qoftë në Bruxelles, sepse ka qenë Selia, do të të ku, ku ka qenë uh, Zoti Klint Williamson, apo qoftë në shtete të tjera nga vjen, sepse dy vin nga Zvicëra, vjenë Karla Delponte edhe Dick Martin. Dekardi, dhe shumë është letë me dërgu padi penale dhe civilin Zvicër, sepse prokuroria i mer prokuroria e Zvicrës. Pasta është fare let me dërgu një, një kalzim penal, një padi penale në Bruxelles, sepse dhe ata e marën. Mirë po, ideja ime filestare dhe fundit është që të sigurot raporti dhe të bët publike, asë është e lejume, i prokurorit uh, Clint Williamson që e demantën uh, Dick Martin, dhe Dick Martin vërtetohet që i ka mashtru këshilin Evropës. Dhe nëse deputetan, kanë qenë të mashtrum, dhe në lejthim, por edhe neglijent, sepse nuk e kanë kërkut këtë raport të prokurorit Amerikan, atëherë që dhije që gjithë shka pashka qenë mashtrim, dhe na për mashtrim e s'kemë nevojë milion pjestar të uqekës, mu kalbë në për e botës. Po sa mu zhasë proceset e tyre? Nëse nuk nëndërprejet kje, proceset po. e tyre janë jashtë zakonisht të dhimsh me trana dhe të zhasin shumë. Nuk ka proces për krimet të luftës që përfundon ma shpej se 5 vite, ndërsa mesatarja është mbi 10 vite. Do të pas vite me sa tharja... Absolutisht për shkak se si janë 3 shkallë të gjukimeve dhe ju përshiv tani që është një luftë, themi, këshu një beteji e vogël në gjukatën speciale në mes të prokurorisë dhe mbrojtjes. Prokuroria dëshëran që dikun ka shtatori i këti viti, të filloj gjukimi, ndërsa avokatë kërkojnë ko shtes, dikur rrëth të të mëtë mui kanë kërku, që të bëjnë jetimet dhejta edhe në pjesë e jetimit të tyre, duhet jetë edhe kja. Dhe thot, ata avokat më kanë shërbim muhe, kanë shërbim gjitha këto që i kemi grumbullu, që t'i shrydzojnë të thot në mbrojtje të, të gjitha tyre që janë t'akuzum në gjykatën speciale. Mirë po, periuda kohore për neve të të mëtë që avokat me bohetime private, dhe vetat, sepse janë t'leju me me legjë, duket periud e gjatë kohore, sepse definitivisht na mujna mingun lajme, edhe mujna mi pak po këto seancat pregaditore, po prej paraburgimit nuk i lirojnë. Dhe thotë, këta në të haran se cili, avokate kanë detyre, kanë obligim që të parasisin kërkesa për lirem prej paraburgimit, por asë hashim thacin dhe asë tjertë nuk i lirojnë prej paraburgimit, spaku dhe risat fillojnë gjykimit përshka këtë arsyve që ata i din, dhe thot, edhe që thuja se i kanë thonë, dikimi dhe shmitarë në tjetë. Dhe momentin që fillon gjykimi, atër kjo mund zhaz dheri në 5 vite. Ndej. Dhe po të them këte në vazë për vojës time, po, që kërës, ka qenë avokat në tribunalin e hagës për ish Jugoslavin, në rastin në Ramush Haradina, në rastin Limaj, dhe gjitha këto kanë dovë, gjitha këto rase kanë zhaz shumë. Dhe të thë rasti Haradinej, prafërsisht aktiv ka qenë në gjykat më te përse 3 vite, mirë për po për të mbyllu rasti krejsisht jë nda 7 vite. Ok, një pyshje këtë fundit, pas jemi në